Ndërsa kërkimet për gjetjen e trupave të viktimave të tragjedisë ajrore në Alpet franceze vijojnë, media zbulojnë të tjera detaje për momentet përpara se ndihmës piloti Andrea Lubic të rrëzonte avionin Airbus A320 në tokë. Gazeta Bild së dielës publikoi fjalët e fundit të pilotit, të siguruara nga kutia e zeze avionit. Për hir të Zotit, hape atë portë mallkuar. I është drejtuar piloti kolegut, por lutjet e tij të dëshpëruara nuk janë dëgjuar. Ai ka tentuar ta shem derën me sëpat, por pa mundur. Më pas janë dëgjuar thirrjet e pasagjerëve pak momente përpara përplasjes fatale. Gazeta shkruan gjithashtu se ishte dashura e 27 vjeçarit, e cila rrëfeu se ai kishte vendosur të bënte diçka për të cilën do të mbahej mend, është atzën. Në kërkim për zbardhjen e së vërtetës, hetuesit kanë zbuluar antidepresiv në shtëpinë e Lubic, i cili vuante nga një depresion i rëndë e sindroma e lodhjes. Ai gjithashtu ka pasur probleme me sytë, çka do të rrezikonte vijimsinë e punës së tij si pilot. Sipas një hetuesi francez, personaliteti i Lubic është një dhënë e rëndësishme, por jo e vetmja në hetimin e tragjedisë. Për ndër të viktimave që humbën jetën në aksidentin tragjik, Gjermania do të organizojë më 17 prill një ceremoni për kujtimore.